Një muaj pasi mori vendimin për të lënë në fuqi zgjedhjet vendore të 2019-s, gjykata kushtetuese ka publikuar vendimin. Në 36 faqe arsyeton vetëm një argument, se gjykata themeltare e shtetit nuk ka kompetencë për të shqyrtuar çështjen e procesit zgjedhor, që shoqata e bashkive e ankimoi si antikushtetues. Në analizë të përmbajtjes së dispozitave kushtetuese, që lidhen me kompetencën e gjykatës nga njëra anë, dhe atyre që rregullojnë organizimin dhe funksionimin e qeverisjes vendore nga ana tjetër, vlerësohet se kompetenca e gjykatës nuk përfshin shqyrtimin e vlefshmërisë së zgjedhjeve vendore. I këti mendimi kanë qenë 6 gjyqtar kushtetues që argumentojnë se kuvendi nuk u ka dhënë kompetencën për të qenë arbitër në procese zgjedhore. Legjislacioni i miratuar nga kuvendi, si kodi zgjedhor, ashtu dhe ligji për gjykatën, tregon një kuptim dhe interpretim të përbashkët që gjykata nuk duhet të jetë një arbitër i përgjithshëm i ankimeve zgjedhore. Bashkëngjitur është dhe mendimi vetëm e qasje më pro ankimuesve, gjyqtari Soni Labetja, e cila rëndit në arsyetimin e saj të gjitha rrethana në të cilat u zhvilluan zgjedhjet në atë kohë, që nga djegja e mandateve tek dekreti i dytë i presidentit, që nuk u botua në fletoren zyrtare. Mendimi im paralel është se kjo çështje e lidhur me kërkimin e parë të saj do të ishte e mundur të gjykohej në mënyrë shtëruese nga gjykata kushtetuese nëse do të ishte kërkuar kontroll kushtetues nga një prej subjekteve që vetë kushtetuta i përcakton si subjekt që legjitimohen si të tillë për kërkimet që lidhen me mosmarrveshje kushtetuese. Me publikimin e këtij vendimi, pritet që tashmë të shprehet me dekret presidenti Ilir Meta për vakancat në 6 bashki të vendit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.